Mos harroni, ju lutëm shumë. Do quhet Zili Spiropali. Në dhe zori Freudi. Po pse kështu? Se e thot Freudi. Në klasifikim në zhvillimit psikoseksual, ka gjetur se ky zhvillim tek qenjet njerëzore kalon në 5 stade. Stadi i tretë, Elisa, është stadi falik. Jo fatal, falik. Në stadin falik, i cili çfaqet në moshën 3-5 vjeç, njerëzit e kalojnë, shumica e kalojnë si një stad për të kaluar. Disa mbeten, dhe disa vë u krijohet kompleksi Edipit. Edhe kjo është e njohur te Edi Rama. Pritje. Ka kaluar koha, ka një minutë. A kaloi koha? Një sekundë, atë vetëm një minutë. Elisa, dakord, Elisa, do dalë. Po, ky kompleks i stadit tretë u ndodhë dhe vajzave. Problemi madhë është se Freudi e quen këte zilia falike të këvajzat. O, zote Berisha, të ndërpretë. Dhe s'kam që të thëm tjetër. Ndërpritet fjala. Qonë kam pastor. Një fjalor as pak. Një fjalor as pak etik që e ka bazën të kurrejtja që keni ndaj grave dhe vajzave.